Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon rreth situatës së COVID-19 në 24 orët e fundit në nivel kombëtar, duke ju kujtuar në fillim të këtij komunikimi të mos ulim vigjilencën për asnjë moment për sa i takon rregullave kundër COVID-19. Ruani distancën me të tjerët. Maska duhet të mbahet patjetër në ambientet e mbyllura dhe kudo ku nuk ruhet distanca fizike. Dhe higjiena e duarve dhe ajo respiratore është tepër e rëndësishme. Me rikthimin e shkollave, ky moment tepër i rëndësishëm dhe i veçantë, duhet të vlerësojmë shumë kontrollin e infeksionit. Prandaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju rikujton edhe një herë se zbatimi i rregullave duhet bëhet pjesë e përditshmërisë sonë. Gjatë 24 orëve të fundit, në nivel kombëtar janë kryer 830 testime për të dyshuar të prekur COVID-19 dhe janë identifikuar në total 147 raste pozitiv COVID-19, ndërsa të shëruar rezultojnë 53 qytetarë. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore vijon me 67 raste në Tiranë, 12 raste në Lezhë, 11 raste në Berat, 10 raste në Shkodër, 9 raste në Fier, 7 raste në Kruj dhe Korç, 5 raste në Kamëz, 4 raste në Kavaj dhe Vlorë, 2 raste në Kurbin, Elbasan, Lushnje, Gjirokastër, nga një rast në Durrës, Vaudejës, Selenicë. Në Spitalin Infektiv dhe Spitalin Shefqet Ndroqi, po trajtohen në total 199 pacientë të konfirmuar COVID-19. 19 janë në terapi intensive, 5 pacientë janë të intubuar. Me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor, në të dy spitalet COVID-1 dhe COVID-2, betejën e kanë humbur ndaj COVID-19 dy qytetarë, një 59 vjeçar nga Tirana dhe një 73 vjeçar nga Elbasani. I shprehem ngushëllimet familjarëve. Duke u sjellë në vëmendje edhe një herë, mos neglizhoni shenjat e COVID-19. Ju informojmë se në çdo rast kur keni dyshime, numri unik i urgjencës kombëtare është 127. Në rast se keni shqetësime ndaj COVID-19, kërkoni ndihmën e mjekut të familjes në linjën e gjelbër 0800 40 40. Gjithashtu dhe për çdo shqetësim psikologjik. Faleminderit.